Mirëmëngjes, vëllezër dhe motra, dhe me anë të Hirit Perëndisë na është dhënë një ditë tjetër dhe me anë të Hirit Perëndisë do të vazhdojmë të adhurojmë atë, sepse ai është i denjë që të adhurohet. Dhe një kujtesë për ne si populli i Perëndisë, se adhurojmë një Perëndi i cili është plotësisht sovran, i shenjtë, i drejtë, gjithmonë i mirë dhe pafundësisht i urtë, i mëshirshëm dhe i hirshëm. Këtë Perëndi duam të adhurojmë. Dhe i kujtojmë gjithashtu nga Isaia, kapitulli 43, vargjet 1 deri në 3. Por tani kështu thot Zoti, që të ka krijuar, o Jakob, që të ka formuar, o Izrael, mos ki frikë, sepse unë të kam çliruar, të kam thirrur me emër, ti më përket mua. Kur të kalosh përmes ujrave, unë do të jem me ty, dhe kur të kalosh lumenjt, nuk do të të mbytin. Kur të ecësh nëpër zjarr, nuk do të digjesh dhe flaka nuk do të konsumojë, sepse unë jam Zoti, Perëndia yt, i shenjti i Izraelit, shpëtimtari yt. Amen. I denjë është ky Perëndi që të adhurohet sot dhe çdo ditë. E fjala e Zotit na shton në mënyrë që të kemi një themel, që të besojmë këtë Perëndi dhe si të adhurojmë atë. Kështu që le të përgatitemi, le të bëhemi gati për të adhuruar atë. Gjithë krijimi
t'adhuroj më, jam mbreti ynë, asnjë si ai, eja t'adhuroj më. Kush i dha Zotin ndonjëherë këshill, fjalët e tij kush mund t'i vërndyshin, të gjithë dishmin kush mund ta mësoj, punët e tia kush mund t'i kuptoj, ja Zoti ullur për mbi fron, eja t'adhuroj më, jam mbreti ynë, asnjë si ai, eja t'adhuroj më. Kush në duar gosh dhe ti ka ndjer, mbajti fajn për mëkatarët e mirë, i përjeqmi për ullur në varshkoj, Jezus shpëtues ringjallur të mbretëroj, ja Zoti ullur për mbi fron, eja t'adhuroj më, jam mbreti ynë, asnjë si ai, eja t'adhuroj më. Do t'mbretërosh gjithmonë, do mbretërosh gjithmonë, do mbretërosh gjithmonë, do mbretërosh gjithmonë, ja Zoti ullur për mbi fron, eja t'adhuroj më, jam mbreti ynë, asnjë si ai, eja t'adhuroj, ja Zoti ullur për mbi fron, eja t'adhuroj më, jam mbreti ynë, asnjë si ai, eja t'adhuroj më. Në adhurim ndaj Perëndisë, apostulli Paul shpërthen në një hymn lavdërimi në fundin e kapitullit 11 tek Romakëve, dhe jo çfarë thot: O thellësi pasurie, urtësie dhe diturie të Perëndisë, sa të pa hulumtueshme janë gjykimet e tij dhe të pashtershme janë udhët e tij. Sepse kush e njoh mendjen e Zotit? Ose kush u bë këshilltar i tij? Ose kush i dha atij më parë që të ketë për të marrë shpagim? Sepse prej tij, me anë të tij dhe për të janë të gjitha gjërat. Lavdi atij për jetë. Amen. Amen. Edhe një kohë trazimi është e leverdisme për shpirtin tonë që të shkojmë pikërisht tek kjo stre, tek Perëndia ynë, i cili ngushëllon zemrat tona. Le të konsiderojmë këtë him të mrekullueshëm, i cili është pikërisht, është ngritur, është kënduar në kohë dëshpërimi,
kur autori I himnit humbi gjithçka, dhe çfarë ngushëllimi të mrekullueshëm gjen tek Perëndia. Le të këndojmë së bashku. Kur paqja si lum. Kur paqja si lum, zemrën time përshkon, dhe vjen por si dall një hidhrim. Unë dihem I dobët, por ti më mëson se atë qast është I fort shpirti. Është I fort shpirtin, është I fort, është I fort shpirtin. Kur djalli sulmon, vetëm dime më vin, kam këtë siguri të bekuar, e pa gjendjen time, pa shpresë Zotin, derdhi gjakun e Ti për mua. Është I fort shpirtin, është I fort, është I fort shpirtin. Mëkatin krejt, jo një pjesë por I tërë, sa shumë më gëzon ky mendim. Në kryq është mbërthye, unë se mbaj atë, lavdëron shpirtin Perëndim. Është I fort shpirtin, është I fort, është I fort shpirtin. Për Krishtin jetoj, pra kur vdekja do të vi, as frikë unë s'do të kem, as qetësi, se ai do ndihmoj, si ndihmoj gjerë tani, dhe fuqi do t'i jap shpirtit tim. Është I fort shpirtin, është I fort, është I fort shpirtin. A ditë kur Ti do të vish, presim ne të shkojmë drejt në qiell, jo në varr, që unë zërin tënd ta dëgjoj kur mire do të vish, Zotin, për të më marrë. Është I fort shpirtin, është I fort, është I fort shpirtin. Është I fort shpirtin, është I fort,
është I fortë shpirti. Amen. Psalmi 23 na kujton që Zoti është bariu ynë. Dhe për shkak se kush ai është, asgjë nuk do të na mungojë. Është koha për konsideruar, për reflektuar pikërisht mbi një Perëndi I cili siguron çdo gjë që ne kemi nevojë. Por mbi gjitha ka siguruar një shpëtim të mrekullueshëm. Edhe një herë, asnjë rrethan, asnjë njeri, asnjë pushtet, askush nuk mund ta heqë, nuk mund ta marrë shpëtimin që ne kemi në Krishtin ton, në Jezusin ton, në shpëtimtarin ton. Prandaj vazhdojmë të bekojmë këtë Perëndi të mrekullueshëm. Vazhdojmë të kujtojmë që mund të konsiderojmë pra edhe një herë çfarë po bëjmë me të ardhurat tona që kemi, nëse janë mjaftueshëm, nëse nuk janë mjaftueshëm, ju lutem njoftoni drejtuesit e kishës, ata me cilit jeni, si thua, në kontakt, në mënyrë që të dimë se si mund të plotësojmë nevojat e njëri tjetrit. Dhe dimë se kemi nevoja fizike dhe kemi edhe nevoja shpirtërore. Por ky Perëndi është besnik dhe I ka plotësuar gjithmonë. Le ta ngrejmë lart emrin e Perëndisë, duke e bekuar atë, duke kënduar së bashku këtë psalm të mrekullueshëm. Zoti është bariu ynë, Zoti është bariu im. Zoti është bariu im, asgjë nuk do të më mungoj. Ai më çon në kullota me bartë njoh, më drejton pranë ujrave që të çlodhi. Ai më çon në kullota me bartë njoh, më drejton pranë ujrave që të çlodhi. Ai ma përtrin shpirtin, më çon në shtigjet e drejtësisë, dashuria që ka për emrin e Tij. Ai ma përtrin shpirtin, më çon në shtigjet e drejtësisë, dashuria që ka për emrin e Tij. Dhe sikur të ecja në luginën e hijes së vdekjes, jo s'do të kisha frikë asgjë e keqe, sepse Ti je me mua, shkopi yt dhe thupra jote janë ato që më japin zemër mua. Dhe sikur të ecja në luginën e hijes së vdekjes, jo s'do të kisha frikë asgjë e keqe, sepse Ti je me mua, shkopi yt dhe thupra jote janë ato që më japin zemër mua. Zoti është bariu im, asgjë nuk do të më mungoj.
Edhe njëherë ju kujtojmë që kjo shërbes është regjistruar ditën e shtunë, thjesht për t'i kujtuar që nuk jemi jashtë në këtë orë. Në fakt nuk e di nëse nesër do t'jetë ndaluar, por gjithsesi falenderojmë Perëndin që ka bërë të mundur që ta bëjmë këtë, pra që ta regjistrojmë shërbesën në mënyrë që të mund të adhurojmë të gjithë së bashku të dielën në orën 10:30. Edhe për të gjithë ju vëllezër dhe motra miq dhe të gjithë që merrni pjesë në këtë shërbes që është e veçantë, sepse është online, sepse dhe koha është e tillë. Koha është e pazakontë. Dhe dua thjesht t'i kujtoj, nuk është një lloj pa juve këtu në sallë, okay? Pra nuk është një lloj pa parë fytyrat tuaja, ndërsa ju këndoni, ndërsa ju buzëqeshni, ndërsa ju jeni duke menduar, edhe por gjithsesi shpresoj që është një inkurajim për ju, ajo çfarë ne po bëjmë. Kështu që të doja të sillja për ju lajmërimet për javën në vazhdim që pak a shumë janë një lloj me javën e kaluar dhe të vazhdojmë të këmbgulim në lutje, më shumë se në çdo kohë. Nuk e di se çfarë janë gjërat të cilat ju po bëni më tepër në këtë kohë, shpresoj që është leximi i fjalës, meditimi rreth saj dhe lutja. Dhe le të vazhdojmë të lutemi për situatën, për njëri tjetrin, për pendimin e familjarëve tanë, për shpëtimin e njerëzve në vendin tonë, këtu te komuna Parisit, për mëshirat e Zotit që të arrijë vendin tonë, vendet rreth e rrotull nesh dhe gjithë botën, ndërsa dëgjojmë se shumë vende janë prekur nga kjo pandemi. Le të lutemi që edhe ne si Kishë do të reflektojmë në këtë kohë, do të pendohemi dhe do të ecim me besim tek Zoti. Për çdo nevojë që ju keni, siç e përmenda edhe pak më përpara, ju lutem flisni me pleqët e Kishës dhe me drejtuesit e grupeve të vogla. Gjithashtu le të tregojmë dashurinë e Krishtit ndaj atyre që janë në nevojë. Le të konsiderojmë edhe një herë për ata që janë në këtë situatë. Lidhur me orën e rritjes dhe të pajisjes së Kishës, gjithashtu edhe për grupet e vogla, është e njëjta situatë. Jemi duke konsideruar pra që t'i vazhdojmë online, edhe dëgjova nga agenci që grupi i tij është mbledhur pra nëpërmjet një platforme që është online, është bërë mundur dhe le të konsiderojmë edhe për ne grupet e tjera, gjithashtu pra edhe për orën e rritjes, se si mund ta bëjmë këtë. Nuk është të thonë pra që të jetë ditën e diel, edhe për grupet, ndoshta nuk është e thonë që të jetë ditën kur ju zakonisht mblidheni, por ju lutem konsideroni se kur është më mirë që të mblidheni dhe caktoni ju grupet, drejtuesit e grupeve është e rëndësishme që ata të konsiderojnë kohën dhe të lajmërojnë antarët në mënyrë që ta bëjmë këtë. Për të vazhdojmë të inkurajojmë njëri tjetrin dhe të inkurajojemi. Ju është lajmëruar që këtë të diel do të jetë takimi i veçantë i lutjes. Nuk mund ta bëjmë fizikisht këtu në Kishë, por do të jemi duke konsideruar që ta bëjmë në shtëpitë tona dhe është lajmëruar edhe në lidhje me ata që kanë mundësi që të agjerojnë, pra të mund të agjerojnë, që do thotë kemi ngrënë në mëngjes të dielën, mund të, si thuash, të anashkalojmë ushqimin e drekës, nuk do thotë që pra nuk mund të pim ujë, por le ta bëjmë këtë duke lexuar nga shkrimi dhe duke u lutur, ndërsa në orën 5 do të kemi si thuash një mbledhje së bashku që të mund ta bëjmë këtë takim të gjithë së bashku dhe do të jetë sipas platformës që Genci ka lajmëruar online. Ju lutem konsiderojeni dhe përgatituni për këtë. Gjithashtu lidhur me studimet dhe inkurajimet, komunikimet që janë duke ndodhur nëpërmjet platformave të ndryshme, ju lutem që të qëndroni të informuar. Në WhatsApp dhe në Facebook tashmë ka një grup i cili mendoj që është duke shkuar mjaft mirë. Jam i inkurajuar nga çfarë njerëzit ndajnë dhe si ata inkurajojnë njëri tjetrin, se si po luten, edhe le të vazhdojmë ta bëjmë këtë. Lidhur me këshillimin biblik, është gjithashtu një mundësi që mund ta bëni këtë edhe nëpërmjet platformës online gjithashtu. Genci e ka ofruar këtë dhe nëse keni nevoja të tilla, ju lutem kontaktoni Gencin. Dhe ai është i hapur nëpërmjet mundësive të ndryshme që mund të keni. Okej, këto janë lajmërimet për këtë javë, ndërsa do të lexojmë nga shkrimi. Është një psalm i mrekullueshëm.
të cilën e kemi lexuar disa herë në kohë vështirësie, të cilën e kemi predikuar gjithashtu në kohë vështirësie, jemi në kohë vështirësie, kështu që shpresoj që të jetë inkurajim ndërsa e lexojmë së bashku. Le ta lexojmë pra, Psalmi 46. Perëndia është për ne një strehë dhe një forcë, një ndihmë gjithnjë e gatshme në fatkeqësi. Prandaj ne nuk do të kemi frikë. Edhe sikur toka të luaj dhe malet të hidhen në mes të detit, dhe ujërat e tij të tërbohen dhe të shkumojnë, dhe malet të dridhen në fryrjen e tij. Është një lumë, brigjet e të cilit mbushin me gëzim qytetin e Perëndisë, vendin e shenjtë ku banon shumë i larti. Perëndia është në mes të tij. Ai nuk do të luajë nga vendi. Perëndia do ta ndihmojë në dritat e para të mëngjesit. Kombet do të zjejnë, mbretërit do të tronditen. Ai dërgoi jashtë zërin e tij, toka u shkri. Zoti i ushtrive është me ne. Perëndia e Jakobit është streha jon. Ejani dhe admironi veprat e Zotit, që ka bërë mrekulli mbi tokë. Ai bën që të pushojnë luftërat deri në skajt e tokës. Ai prish harqet dhe thyen shtizat dhe djeg qerret me zjarr. Ndaluni dhe pranoni që jam Perëndi. Do të ngrihem lart midis kombeve, do të ngrihem lart mbi tokë. Zoti i ushtrive është me ne. Perëndia i Jakobit është streha jon. Amen. Janë fjalë inkurajimi, kështu që le të shkojmë përpara Perëndisë me falënderim dhe me lutje tash. O Perëndi, ne jemi falëndërues për fjalën tënde këtë mëngjes, për këtë psalm të mrekullueshëm. Ti je streha jon. Ti je një forcë për ne. Ti je një ndihmë e madhe gjithmonë e gatshme në kohë fatkeqësie. Perëndi, ne besojmë këtë që ti je i tillë, sepse fjala jote thot kështu. Dhe ne besojmë fjalën tënde. Zot Perëndi, ti je i tillë dhe fjala jote dëshmon për këtë. Ti je besnik që nga fillimi. Perëndi, që kur njeriu ra në mëkat, ti premtove për shpengim. Zot Perëndi, ti nxore Abrahamin nga toka e etërve të tij dhe i the që do t'i jepi një tokë të premtuar, dhe që ai do të bëjë babai shumë kombeve dhe që nëpërmjet tij do të bekoheshin shumë kombe, të gjithë kombet. Bëhet fjalë për Krishtin, Perëndi. Perëndi, ti e mbajte këtë premtim tek Abrahami dhe vazhdove premtimin edhe me birin e tij Isakun dhe me birin e tij Jakobin, Zot Perëndi, dhe premtove, Zot Perëndi, që do të ishe gjithmonë për ta një strehë. Zot Perëndi, ti premtove Izraelit që kur ti ishte në robëri, ti do ta qiroje atë, Zot Perëndi, dhe nxorre Mojsiun në mënyrë që ta shpengonte Izraelin nga robëria. Dhe premtove gjithashtu që do të ishe me të gjithmonë. Mojsiu ngriti zërin drejt teje, Zot Perëndi, dhe kërkoi që ti të mos ikje prej popullit të tij. Zot Perëndi, që ti të ishe në mesin e popullit të tij. Ti zgjodhe të ishe i tillë. Një Perëndi që banon në mesin e kombit të Izraelit. Një Perëndi që do të ishe gjithmonë një strehë për ta. Zot Perëndi, ti e premtove dhe këtë, ti e përmbushe. Po flasim jo thjesht për një strehë fizike, Zot Perëndi, sepse ti premtove që shpengimi që ishte premtuar që nga fillimi do të vinte. Me anë të profetëve e profetizove këtë. Dhe e përmbushe, Zot Perëndi. E përmbushe në Krishtin. Historia e kombit Izraelit është për një kujtesë, Zot Perëndi. Sepse ashtu si Solomoni u lut që në qoftë se ne do të mëkatojmë kundër teje, në qoftë se Izraeli do të mëkatonte kundër teje, dhe që ti do ta dërgoje në mërgim, Zot Perëndi, në qoftë se do të ngrinim zërin drejt teje, në qoftë se do të luteshim, në qoftë se do të pendoheshim, në qoftë se do të binim në gjuhë përpara teje, ti do të dëgjoje prej qiellit, do të falja, Perëndi. Dhe kjo është një kujtesë për neve. Ne si kom kemi mëkatuar kundër teje, Zot Perëndi. Dhe kjo fatkeqësi që ka rënë, Zot Perëndi. Zot Perëndi, lutem që do të na sjell
në vete. Do të na sjell në pendim, do të na sjell për të konsideruar një herë se kush është Perëndia. Çfarë strehë mrekullueshme që është ai. Që ai vlen që të vrapojmë tek ai. Që të gjejmë strehë në kran, në hijen e krave të tij. Zot Perëndi, ti je i tillë. Ti je i tillë edhe sot. Edhe sot do të ngrem zërin drejt teje për të kërkuar mëshirë, për të kërkuar falje, për të kërkuar pendim, Zot Perëndi. Falje për edhe për kombet e tjera, Zot Perëndi, që janë duke vujtur. Drejtësi gjithashtu, Zot Perëndi. Edhe mëshirë. Zot Perëndi, trego mëshirë për ata që janë duke vujtur. Shpëtoj, Zot Perëndi, le të pendohen ata dhe të vinë në falje. Mëshirë për drejtuesit e vendeve, Zot Perëndi. O Zot, le të përullen ata. Kur krenaria nuk ka më kuptim, Zot Perëndi, besoj që vinë në vete, shpresoj që vinë në vete dhe përullen përpara teje. Kur mjekët dhe infermierët janë duke munduar që shpëtojnë jetë njerëzish, le të konsiderojnë shpëtimin e tyre që Perëndia i ofron. Le të konsiderojnë gjërat që kanë vlerë, Zot Perëndi. Dhe kur ky komb vjen në këtë situatë, Zot Perëndi, le të mendoj se çfarë është duke ndodhur. Le të vinë në vete dhe le të pendohet. Le të kuptoj që gjërat që kanë rëndësi nuk janë të kësaj jete. Mund shpëtohet trupi ynë, për çfarë ndodh me shpirtin. Për bekuar qofsh ti, o Perëndi, që ke siguruar shpëtim, jo thjesht për truvat tanë, sepse do t'i ripërtërish, në të gjithë do vdesim, Zot Perëndi, por ti do të ripërtërish truvat tanë, në truvat të paprishëm, por mbi gjitha ti ke dhënë një shpengim dhe një jetë të cilën e marrim në momentin që besojmë tek ti. Që ti je strehti, ti je shpenguesit, që ti je ndihmë në kohë nevoje. Le të ngrem zërin drejt teje, Perëndi, edhe sot. Për ata që janë duke vuajtur, Zot, sjellim të gjithë ata që janë të moshuar. Zot, lutem që do t'i ruash. Zot, të gjithë ata që janë me probleme shëndetësore, Zot, që do t'i ruash gjithashtu. Dhe Zot, për ata që janë në kohë duke kaluar periudhë frike, Zot, që do t'i ngushëllosh. Zot, për ata që janë duke menduar se si të shërbejnë, Zot, që ti do t'i japësh forcë për të shërbyer. Zot, për të gjithë ata që janë mëkat, pendim në mënyrë që të mund të kthehen. Bëje këtë për lavdin tënde, ne lutemi. Amen. Në këto ditë vështira që ne po jetojmë, është e lehtë që ne të kemi mendjen të çfarë po ndodh, të shqetësohemi çfarë po ndodh dhe çfarë mund të ndodhë. Megjithatë, a është kjo çfarë dëshiron Perëndia? A është kjo çfarë dëshiron Ati ynë qiellor, që ne si fëmijët e tij të shqetësohemi? Lejoni të rishë mendjen te Psalmi 23, Davidi thotë te vargu 1: Zoti është bariu im, asgjë nuk do të më mungojë. Ai po thotë kështu: Perëndia kujdeset për mua ashtu siç kujdeset një bari për delet e tij. Kështu që asgjë nuk do të më mungojë. Pastaj në vargjet 2 deri në 3, Davidi thotë se Perëndia kujdeset për të, duke çuar në kullotat me barë të njom, e drejton pranë ujërave që të çlodhin, ai ja përtërin shpirtin, me çon në shtigjet e drejtësisë, nga dashuria thotë që kam, nga dashuria që ka për emrin e tij. Pastaj është interesante në vargun 4 dhe thotë: dhe sikur të ecja në luginën e hijes së vdekjes, nuk do të kisha frikë nga asnjë e keqe, sepse ti je me mua. Gjoni pak më çfarë po thotë Davidi. Davidi po thotë që edhe po të kërcënohet jeta ime, pra që të ecë në luginën e hijes së vdekjes, ai përsëri nuk do të ketë frikë. Pse? Sepse Zoti që e ka çuar në kullotat me barë të njom, Zoti që e ka drejtuar pranë ujërave që të çlodhin, Zoti që e ka përtërir shpirtin e tij, është po ai Zot që e ka çuar në luginën e hijes së vdekjes, dhe Zoti është me të. Të gjithë ne që kemi
besuar që kemi njohur Jezusin si shpëtimtarin dhe Zotin ton, ne mund të themi bashkë me Davidin, që Zoti është bari ynë dhe asgjë nuk do të na mungojë. Ai kujdeset për ne. Ai na drejton neve. Ai ka bërë që ne kalojmë në këtë kohë në luginën e hijes së vdekjes dhe ne nuk kemi arsye pse të kemi frikë. Sepse Perëndia është me ne. Ai është Perëndia ynë, ai është Ati ynë qiellor, ai kujdeset për ne, ai është sovran mbi gjithçka që ka ndodhur, po ndodh dhe do të ndodh, dhe nuk ka arsye pse të kemi frikë, por të vendosim besimin tek ai, sepse ai është me ne edhe në këtë situatë, dhe në çdo situatë. Megjithatë, çfarë kërkon Perëndia prej nesh gjatë gjithë kësaj kohe? Çfarë kërkon që Perëndia ne të shqetësohemi gjatë kësaj kohe? Ne si bijtë e tij, ne si ambasadorët e tij, pikërisht në këtë kohë në cilën ne ndodhemi. Çfarë është duke bërë Perëndia? Në çdo kohë, por edhe në këtë kohë. Cili duhet të jetë fokusi ynë çdo ditë, por edhe në këtë kohë në cilën ne jetojmë? Cila është puna jonë? Cila është puna jonë në botë ndërkohë që ne ndodhemi në botë? Mesazhi i fjalës së Zotit për ne sot është nga Ungjilli sipas Gjonit, siç tashmë shikoni në ekran, Ungjilli sipas Gjonit kapitulli 9, dhe ne do shikojmë problemi më i madh i njeriut dhe nevoja e tij më e madhe. Tani më lejoni të drejt pak vëmendjen në lidhje me Ungjillin sipas Gjonit. Ungjilli sipas Gjonit është shkruar që ne përmes këtij ungjilli të njohim kush është Jezusi dhe pse ai ka ardhur në botë. Që ne të vendosim besimin tek ai. Apostulli Gjon përmes një sëri shenjash që ai na tregon që bën Jezusi dhe përmes një thënjesh të Jezusit na tregon pikërisht, na zbulon se kush është Jezusi dhe pse ai ka ardhur në botë. Perëndia ka ardhur në botë në Jezu Krishtin për të shpëtuar mëkatarët dhe për të sjellë te vetja e tij. Dhe Gjoni 20:31 thuhet: por këto gjëra janë shkruar që ju të besoni se Jezusi është Krishti, biri i Perëndisë, dhe që duke besuar ta keni jetën në emër të tij. Pra vjen re, të gjitha këto gjëra, pra që gjejmë te Ungjilli sipas Gjonit, janë shkruar për ne në mënyrë që ne duke e njohur Jezusin, duke njohur çfarë ai ka bërë, çfarë ai ka thënë, ne të besojmë tek ai si Zoti dhe shpëtimtari ynë. Ai është biri i Perëndisë që ka ardhur në botë të shpëtojë mëkatarët. Pra vjen re, kushdo që beson në Jezusin si Zotin dhe shpëtimtarin e tij, thotë ai ka jetën e përjetshme me Perëndin, për shkak të Jezusit, për shkak të jetës dhe veprës së tij. Tani, te Gjoni kapitulli 9, ne do shikojmë së bashku se kush është Jezusi dhe përse ai ka ardhur përmes kësaj mrekullie që ne na zbulohet te ky kapitull. Dhe pikërisht në këtë kontekst ne do të shikojmë pse jemi ne në botë dhe çfarë duhet jemi duke bërë ndërkohë që ne jemi në botë, madje edhe në këtë kohë. Mesazhi që në fakt na zbulojnë këto vargje, një mesazh i thjeshtë, është me që Jezusi është shpëtimtari i plot fuqishëm që ju hap syt të verbërve, lavdinë e Perëndisë, ne duhet i drejtojmë njerëzit te ai. Përpara se të vazhdojmë më tutje, më lejoni të lutemi së bashku që Perëndia na flas përmes fjalës së tij. Padre dashur, ne të falenderojmë për këtë ditë, falenderojmë për këtë mundësi që na jep neve që të dëgjojmë fjalën tënde, të lutem o Zot na fol përmes saj. Po jetë të gjallë dhe prusën e jetës tona, në mënyrë të veçantë në këtë kohë që ne vazhdojmë të kemi besim tek ti, në mirënjohje çfarë ti po bën në jetën tona dhe përmes jetëve tona. O Zot na fol përmes fjalës tënde. Të kem të gjëra në emrin e çmuar Krishtit. Amen. Në këtë pasazh të gjatë që ne do të shikojmë, na zbulohen tre të vërteta të rëndësishme të qëllimit dhe fokusit ton në botë. Do të shikojmë që Jezusi është shpëtimtari i plot fuqishëm që ka pushtet mbi çdo sëmundje. Pastaj do të shikojmë cili është problemi më i madh i njerëzve dhe cila është nevoja më e madhe e njerëzve. Dhe si fillim, le të shikojmë pra pikën e parë, ose të vërtetën e parë të rëndësishme që na zbulohet në vargjet 1 deri në 12. Dhe le të lexojmë këtë vargje si fillim. Pra le të shkojmë tek Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 9, vargjet 1 deri në 12. Le të lexojmë këtë vargje dhe shikojmë se çfarë na thot Perëndia përmes fjalës së tij sot. Pra Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 9.
Kur po kalonte, pa një njeri të verbër që nga lindja. Dhe dishepujt e tij e pyetën duke thënë: Mësues, kush ka mëkatuar, ai apo prindërit e tij, që ai ka lindur i verbër? Jezusi u përgjigj: As ky s'ka mëkatuar, as prindërit e tij, por kjo ndodhi që tek ai të dëftohen veprat e Perëndisë. Unë duhet i kryej veprat e tij që më ka dërguar sa është ditë. Vjen nata kur askush nuk mund të veprojë. Derisa jam në botë, unë jam drita e botës. Pasi kishte thënë këto, përshtyu për dhe bëri balë me përshtym dhe leu sytë të varfrit me balë. Pastaj i tha: Shko lau në pellgun e Siloamit, që do thotë dërguar. Shkoj pra u la dhe erdhi duke parë. Atëherë fqinjët dhe ata që më parë e kishin parë që ishte i verbër, thanë: As është ky ai që rrinte ulur dhe lypte? Disa thoshin: Ai është. Por të tjerë i përngjan atij. Ai thoshte: Unë jam. I thanë pra: Si tu hapën syt? Ai u përgjigj dhe tha: I njeri që quhet Jezus bëri balë dhe më leu syt dhe më tha: Shko te pellgu i Siloamit dhe lau. Dhe shkova atje, u lava dhe më kthye drita e syve. Ata i thanë: Ku është ai? Dhe ai tha: Nuk e di. Në fakt, në këto vargje na zbulojnë nëntë vërteta të mrekullueshme që na ndihmojnë neve për të kuptuar më mirë këtë mrekulli që bën Jezusi. Së pari, në vargjet 1 deri në 3, ne shikojmë që sëmundjet dhe vujtjet nuk janë gjithmonë në mënyrë të domosdoshme rezultati drejt për drejt të mëkatit. Edhe vjen re që në vargje 1 deri në 2 mësojmë që ndërsa Jezusi bashkë me dishepujt pa një njeri të verbër, thuhet që nga lindja, dishepujt pyetën Jezusin një pyetje që normalisht edhe ne do ta bënim, nëse do të ishim me Jezusin: Mësues, kush ka mëkatuar, ai apo prindërit e tij, që ai ka lindur i verbër? Tani Bibla është e qartë që arsyeja kryesore pse ka mëkat, ka vuajtje dhe ka vdekje në këtë botë, në botën e Perëndisë, është sepse njeriu ka rebeluar ndaj Perëndisë, siç ne tashmë kemi mësuar te Zanafilla kapitulli 3. Dhe kjo botë është në mallkimin e Perëndisë, në mallkimin e mëkatit. Gjithashtu Bibla është e qartë që ka raste kur vuajtja nga ana tjetër është e lidhur drejt për drejt me mëkatin e dikujt, siç na tregon për shembull te Gjoni 5:14, ku Jezusi shëron dhe i thotë që mos mëkato më, ose te para Korinthëve 11:30. Por nga ana tjetër Bibla gjithashtu është e qartë që vuajtja nuk është gjithmonë e lidhur drejt për drejt me mëkatin, por me qëllimet sovrane të Perëndisë, që ai lejon gjithçka në botë, siç kemi rastin e Jobit, apo të Galatasve 4:13, që mund ta shikoni në kohën tuaj, apo e 2 Korinthëve 12:7. Në këto pasazhe na tregojnë që jo gjithmonë mëkati është e lidhur drejt jo gjithmonë vuajtja është e lidhur me mëkatin. Por vini re, dishepujt duke menduar si shumë njerëz, në fakt në një mënyrë të çuditshme, ata mendojnë që arsyeja pse ky njeri është i lindur i verbër është se ose ai ka mëkatuar, që është pak interesante, në ndonjë mënyrë, ose prindërit e tij kanë mëkatuar. Gjithatë shikojmë në vargun 3 përgjigjen e Jezusit, i cili flet me autoritetin e Perëndisë. Dhe Jezusi flet këtu me autoritetin që Perëndisë, sepse ai nuk thot mbase ka ndodhur kjo, por flet me një autoritet duke na thënë qartë se çfarë ka ndodhur, që Jezusi pra ka një uri që vetëm Perëndia e zotëron. Edhe ai thot: As ai, as prindërit e tij s'kan mëkatuar, por kjo ndodhi që tek ai të dëftohen veprat e Perëndisë. Pra pyetja që shtrohet është: pse ka lindur ky njeri i verbër? Pse ai ka vuajtur për një kohë të gjatë? Një pyetje në fakt e vënd. Ose ne mund të pyesim këtë ditë pse po ndodhin këto gjëra në vendin tonë, në mbar botën. Edhe jemi përgjigje në pikën e dytë të rëndësishme, që Perëndia është sovran dhe ai lejon sëmundjet për treguar veprat e tij. Shikoni që siç thash, megjithëse ne thamë që në përgjithësi mëkati, vuajtja dhe vdekja janë pjesë e kësaj bote, për shkak se njerëzimi ka rebeluar ndaj Perëndisë në Adamin, megjithatë në veçantë Perëndia është sovran mbi gjithçka dhe ai sundon se çfarë është duke ndodhur në këtë botë,
çfarë ndodh në botë, kështu që ai lejon gjithçka për lavdinë e tij dhe për të mirën tonë. Te vargu 3 vini re që Jezusi thotë, as ai, as prindërit e tij s'kan mëkatuar, por kjo ndodhi që tek ai të dëftohen veprat e Perëndisë. Pra vini re, Perëndia është ai që ka lejuar, thotë, që ky njeri të lindi verbër me qëllim që Perëndia të tregojë veprat e tij, me qëllim të tregohet kush është Perëndia përmes Jezu Krishtit. Kush është ai dhe çfarë ai bën. Megjithëse pra kjo botë ka rënë në mëkat, Perëndia është ai që kontrollon gjithçka për qëllimet e tij të mira dhe sovrane. Vetëm Perëndia mund ta bëjë këtë, sepse vetëm ai është Perëndi. Ai bën këtë pa mëkatuar. Perëndia ynë është plotësisht sovran, është i shenjtë, i drejtë, gjithmonë i mirë dhe megjithatë i mëshirshëm dhe i hirshëm dhe pafundësisht i urtë. Unë mund t'ju kujtoj gjithashtu që Perëndia lejoi në sovranitetin e tij Jobin që të humbiste gjithçka, edhe të sëmurej, Perëndia lejoi këto gjëra për qëllimet e tij sovrane që janë të paditura për ne. Madh edhe në situatën që ne ndodhemi, Perëndia përsëri është sovran, është Perëndia që ka lejuar këtë gjë çfarë duke ndodhur për qëllimet e tij të mira sovran dhe për lavdinë e tij. Pra edhe një herë, më lejoni të rrej vëmendjen në këtë pikë. Gjithçka që Perëndia lejon në këtë botë, e lejon për qëllimet e tij të mira sovrane ndaj nesh dhe për lavdinë e tij, për shpëtimin e njerëzve dhe për ngritjen ose ndërtimin e mbretërisë së tij, për ngritjen e kishës së tij. Sigurisht që ne nuk kuptojmë se si Perëndia vepron, por ne dimë se ai është sovran mbi gjithçka. Dhe vini re që Jezusi thotë në vargjet 4 dhe 5 të Ungjillit sipas Gjonit 9, unë duhet i kryej veprat e atij që më ka dërguar, sa është ditë, vjen nata kur askush nuk mund të veprojë, derisa jam në botë, unë jam drita e botës. Pra vini re, Jezusi thotë që ai ka ardhur në botë të kryej veprat e Perëndisë, të tregojë kush është Perëndia dhe të shfaqë lavdinë e Perëndisë përmes shërimit të këtij të verbrit. Pra Jezusi është drita e botës. Jezusi drejton botën kush është Perëndia dhe kush është bota. Pra që bota është në errësirën e mëkatit. Te Gjoni 8:12 Jezusi tashmë ka thënë që unë jam drita e botës. Kush më ndjek mua nuk do të ecë në errësirë, po do të ketë dritën e jetës. Pra vini re, Jezusi ka ardhur në botë që të sjellë dritën e botës, dritën e Perëndisë, që të sjellë dritë botës, të ndriçojë botën kush është bota, të bindë botën për mëkat dhe të sjellë shpëtimin e Perëndisë në botë. Siç ne dimë, Jezusi ishte drita e botës, për aq sa ishte në botë dhe mbas vdekjes së tij dhe ringjalljes së tij, Jezusi u ngrit në qiell dhe më pas janë apostujt e tij, është kisha e tij që vazhdon të jetë dritë për botën përmes Krishtit, përmes frymës së shenjtë. Dhe kjo na tregohet te Gjoni kapitulli 14, 16 deri në 31, kur Jezusi premton ardhjen e frymës së shenjtë, edhe te Gjoni kapitulli 16, vargjet 5 deri në 16. Kështu që le të lexojmë Gjoni kapitulli 16, vargjet 5 deri në 16. Të shkojmë disa kapitull më tutje. Pra Gjoni 16, vargjet 5 deri në 16. Edhe shikoni se çfarë thot Jezusi. Por tani, po shkoj tek ai që më dërgoi dhe askush nga ju s'do të më pyet ku po shkon. Madje për shkak se ju thash këto gjëra, trishtimi e ka mbushur zemrën tuaj. Megjithatë, unë ju them të vërtetën, është mirë për ju që unë të shkoj, sepse po nuk shkova, nuk do të vijë te ju ngushëlluesi, por po shkova, unë do t'ju dërgoj. Dhe kur të ketë ardhur, ai do ta bindë botën për mëkat, për drejtësi dhe për gjyq. Për mëkat sepse nuk besojnë në mua, për drejtësi sepse unë po shkoj tek Ati im dhe nuk do të më shihni më, për gjyq sepse sunditari i kësaj bote është gjykuar. Kam edhe shumë për t'ju thënë, por tani ju nuk mund t'i bani. Por kur të vijë ai, fryma e së vërtetës,
do t'ju prinë të gjithë të vërtetën, sepse nuk do të flas prej vetes, por do të flas ato që do të dëgjoj dhe do i kumtoj ato që do të vinë. Ai do të më përnëvdoj, sepse do të marr prej simes dhe do t'ju kumtoj. Gjithsa ka ati janë të mijat, për këtë ju a thash se ai do të marr prej simes dhe do t'ju kumtoj. Dhe edhe pak dhe nuk do të më shihni më. Dhe përsëri pak e do të më shihni, sepse unë do të shkoj tek Ati. Pra Jezusi po thotë që deri sa është Jezusi në botë, ai është drita e botës, por më pas Kisha, trupi i tij, vazhdon të jetë drita e botës përmes Jezusit në fuqinë e frymës së shenjtë. Jezusi vazhdon të jetë drita e botës përmes nesh. Ndërsa Jezusi ishte në botë, ai ndryshoi fort, por më pas ringjalljes, këtë shërbes, këtë detyrë është detyrë e Kishës, është detyra jonë. Ne jemi këtu në botë për dëshmuar botës që Jezusi është drita e Perëndisë, që është Zoti dhe shpëtimtari i vetëm. Dhe kjo na çon neve tek e vërteta e tretë e rëndësishme dhe nën vërteta pra e vërtetës parë që ne jemi duke parë, Jezusi është shpëtimtari i plotfuqishëm që ka pushtet mbi çdo smundje. Dhe vargu 6 deri në 13. Pra vini re, Jezusi është drita. Dhe ai është drita, jo vetëm drita shpirtërore e botës, por është drita fizike e këtij njeriu të verbër. Jezusi shëron njeriu e verbër, që kishte lindur i verbër, dhe shërimi i njeriu të verbër dëshmon faktikisht kush është Jezusi dhe pse ai ka ardhur në botë. Shërimi i verbrit është një shenjë, pra është vepra e Atit përmes birit të tij, që ai ka dërguar për të ndryshuar ata që jetojnë në errësirë, pra në errësirën e mëkatit. Mrekullitë që bëri Jezusi janë shenja që tregojnë se Jezusi është shpëtimtari i plotfuqishëm, përmes të cilit mund të shpëtohet çdo njeri që vjen tek ai. Të bendohet dhe beson tek Jezusi. Të gjithë ata që refuzuan të dëgjonin kush ishte Jezusi, ata mbetën në errësirën e mëkatit. Por edhe tani të gjithë njerëzit në këtë kohë që refuzojnë të dëgjojnë Jezusin, refuzojnë të besojnë te Jezusi, mbeten në errësirë. Ne jemi këtu në botë për të dëshmuar kësaj bote kush është Jezusi, që Jezusi është drita e vërtet e kësaj bote. Ai është shpëtimtari vetëm. Pa atë, njerëzit do të mbeten në errësirë, do të mbeten të ndarë nga Perëndia, përjetësisht. Prandaj ne duhet i shpallim njerëzve ungjillin, pra lajmin e mirë që vetëm përmes Jezusit njerëzit mund të shpëtohen. Tani vini re që në vargjet 4 deri në 5 Jezusi sapo ka thënë që ai është drita e botës, dhe tani në vargjet 6 deri në 7 Jezusi e demonstron këtë. Jezusi po bën veprat e Perëndisë përmes shërimit të këtij njeriu të verbër, dhe Jezusi çfarë bën? Jezusi përshtyu në tokë, bëri baltë me përshtym dhe leu syt e të verbrit dhe pastaj tha të shkonte te pellgu i Siloamit, që do thotë dërguar, dhe i verbri shkoi atje dhe pasi u kthye duke shikuar. Jezusi e bëri këtë mrekulli, pra që shëroi këtë të verbër që nga lindja duke bërë atij sy të rinj. Sy të rinj që na tregon, që na kujton faktikisht ne që është Perëndia ai që krijoi njeriu nga pluri i tokës dhe i dha jetë, dhe Jezusi i dha jetë syve të këtij njeriu. Jezusi përmes kësaj mrekullie dëshmoi që ai është shpëtimtari i plotfuqishëm, Perëndia në mish njerëzor. Pastaj vinte vargjet 8 deri në 12 dhe te këto vargje shikojmë reagimin e njerëzve. Reagimin e njerëzve ndaj kësaj mrekullie. Në atë kohë, një njeri që ishte i verbër, siç mund të jetë në ditët e sotme, një njeri i tillë zakonisht lypte. Fqinjet që ishin mësuara me të duke parë, duke lypur, ata shikojnë atë dhe reagojnë në mosbesimin e tyre duke thënë, a s'është ky ai që rrinte ulur dhe lypte? Kjo mrekulli ishte kaq e padëgjuar saqë ata nuk u besojnë syve të tyre, ata shtangen. Ata kanë ngelur pa gojë. Disa e kishin më të kollajshme të besonin që mbase nuk është ky njeri,
mbas është dikush tjetër në vend të tij. Ose dikush tjetër që ngjasonte atij. Megjithatë i shëruari thotë, dëshmon, unë jam. Ato e pyesin, si ti janë hapur syt? Dhe ai dëshmon atyre që ishte një njeri që quhej Jezus, që ai kishte dëgjuar besoj për Jezusin. Dhe në vargun 12 e pyesin ku ishte Jezusi, dhe ai tha, nuk e di. Ai po dëshmonte çfarë kishte dëgjuar, dhe çfarë kishte ndodhur. Përmes kësaj mrekullie Jezusi dëshmon edhe një herë qartë që ai është shpëtimtari i plot fuqishëm, drita e botës, drita jo vetëm fizike, por si shikojmë edhe më vonë, edhe drita shpirtërore. Në dhjetën e vjetër ne nuk shikojmë asnjë rast shërimi të njeriu të verbër, që ka lindur i verbër. Por ka një sër pasazhesh në dhjetën e vjetër që na tregon që Perëndia u hap syt të verbërve. Dhe ja ku është Jezusi tani që hap syt këtij të verbrit, shëron syt e këtij të verbrit që ka lindur i verbër. Në dhjetën e vjetër të Psalmi 146:8 thuhet që Perëndia u hap syt të verbërve. Te Isaia 29:18, pastaj edhe te Isaia 35:5, te Isaia 42:6-7 janë të gjitha referenca që referohen Mesis, mrekullitë që do të bëjë Mesia kur të vinë në botë. Dhe nga mrekullitë që bëri Jezusi, nga dëshmia e shkrimit të shenjtë, ata duhet ishin në gjendje të kuptonin që Jezusi ishte Mesia, që ishte shpëtimtari që ka ardhur në botë të shpëtojë mëkatarët. Madje kur Gjon Bagzori po dyshonte se kush ishte Jezusi, pra nëse Jezusi ishte Mesia që ai prista, që ata pristin, Jezusi ju tha faktikisht dishepujve të tij kështu: shkoni dhe i thoni Gjonit dhe i tregoni gjërat që dëgjoni dhe shikoni. Të verbret po shohin, të çalet po ecin, lebrozët janë pastruar, dhe të shurdhët po dëgjojnë, të vdekurit po ngjallen dhe ungjilli po u predikohet të varfërve. Siç thuhet në Mateu 11 vargu 3-5. Jezusi faktikisht po citon Isaiin 35. Mrekullitë dëshmojnë edhe një herë në referencë nga Dhjata e Vjetër mbi Mesin, dëshmojnë që Jezusi është Mesia, është shpëtimtari që ka ardhur në botë. Apostulli Gjon jo pa qëllim faktikisht e ka vendosur mrekullinë e shërimit të këtij të verbëri pikërisht në këtë rast. Dhe çfarë ne kemi parë është që përmes shërimit të këtij të verbrit që ka lindur verbër, shikojmë që Jezusi është shpëtimtari i plotfuqishëm, që ka pushtet mbi çdo smundje. Tani, vinte vargjet 13 dhe 34 dhe apostulli Gjon na tregon neve përmes marrjes në pyetje të dy herë të verbrit që ishte shëruar dhe të prindërve të tij, na tregon të vërtetën e dy të rëndësishme në këtë pasazh, cili është problemi më i madh i njerëzve. Faktikisht në këto vargje ne do shikojmë që ashtu si një njeri ka lindur i verbër, ashtu si ky njeri, ka lindur i verbër fizikisht, dhe kishte nevojë që Jezusi ta shëronte në mënyrë që ai të shikonte fizikisht, dhe Jezusi ishte drita e tij që pa botën. Po në të njëjtën mënyrë, njerëzit në botë kanë lindur shpirtërisht të vdekur, kanë lindur shpirtërisht të verbër, dhe ata kanë nevojë për shërimin shpirtëror të Jezusit, që Jezusi të jap shikimin e tyre shpirtëror që të dallojnë të vërtetën kush është Perëndia, kush janë ata dhe nevojën që ata kanë. Pra cili është problemi më i madh i njerëzve? Njerëzit janë të verbër shpirtërisht dhe më pas do të shikojmë cila është nevoja e tyre më e madhe që pikërisht është lidhur me këtë. Tani le të shikojmë vargjet 13 deri në 17, pra te Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 9, vargjet 13 deri në 17, edhe ne të shikojmë marrjen e parë në pyetje të njeriut që shërua. Edhe vini re në vargun 13. Ne vëmë re që qinjet e njeriut, pra me ata me cilët ai rrinte zakonisht, shikojmë që ata e çojnë njeriu në verbër që sapo ishte shëruar tek autoritetet fetare, tek farisejt, për të parë, çfarë ka ndodhur? Domethënë si ndodhi kjo gjë. Dhe në vargun 14
shikoni pak se çfarë na thot Gjoni në lidhje me atë çfarë kishte ndodhur. Dhe vinë në vargun 14 Gjoni bën këtë thënie, dhe ishte e shtun kur Jezusi bëri baltën dhe ja hapi syt. Tani Gjoni po thotë që Jezusi qëllimisht bëri balt nga dheu dhe hapi syt e të verbrit pikërisht ditën e shtunë. Jezusi përmes kësaj polemike me autoritetet fetare do dëshmonte kush ishte ai dhe pse kishte ardhur në botë për të dëshmuar që ai është Zot. Edhe së shtunës. Në vargu 15 farisejnë pyesin të verbrin si e fitoi shikimin. Edhe ai përgjigjet, më vuri balt mbi sy, u lava dhe shoh. Edhe ai sigurisht që po i referohet Jezusit. Farisejt ishin të zemëruar faktikisht me Jezusin sepse Jezusi kishte shëruar ditën e shtunë dhe ata përgjigjen në vargun 16. Ky njeri nuk është nga Perëndia sepse nuk e respekton të shtunën. Ata po thonë që Jezusi nuk mund të jetë nga Perëndia sepse Jezusi shëron ditën e shtunë, ka shëruar të verbër ditën e shtunë. Është interesante. Sipas farisejve, ai ishte duke shkelur ose kishte shkelur ditën e shtunë në 3 pika. Ai kishte punuar ditën e shtunë duke marrë nga pluri i dheut, duke bërë balt, pra ata konsideronin që ishte punë. Pastaj ai kishte shëruar ditën e shtunë dhe së treti gjithashtu diskutoi nëse vajosja e syve të tij, shërimi i syve të tij, gjithashtu ishte ndaluar ose jo. Ata i idhin dyshim nëse Jezusi ishte nga Perëndia, sepse ai kishte shëruar këtë të verbër në këtë mënyrë dhe kishte shëruar pikërisht ditën e shtunë. Pastaj disa të tjerë thoshin, si mund të kryej shenja të tilla një njeri mëkatar? Dhe kishte përçarje midis tyre. Dhe në vargun 17 thuhet, e pyetën pra përsëri. Pra vini re insistimin e tyre në mosbesimin e tyre. E pyetën pra përsëri verbrin. Po ti thua për faktin që ti ka hapur syt. Ai tha, është një profet. Jezusi e bëri këtë mrekulli, edhe një herë kemi thënë disa herë, për të treguar se cili është ai, kush është ai dhe pse ai ka ardhur në botë. Ai është drita e botës, por ata megjithëse shikojnë mrekullitë që ai ka bërë vazhdimisht, dinë edhe referencat mjaft mirë nga dhjata e vjetër mbi Mesin dhe përsëri ato nuk e dallojnë kush është Jezusi, e refuzojnë Jezusin dhe nuk e dallojnë pse ai ka ardhur. Pra nuk e dallojnë që ai është Mesia. Megjithëse shikojnë, ata nuk shikojnë. Cili është problemi i tyre? Ne zakonisht mendojmë që njerëzit problem kryesor është që u mungon njohuria. Nuk e din kush është Jezusi. Por ja ku kemi këtë farisejnë që e shohin qartë kush është Jezusi në veprat që ai bën, në gjërat që ai thot, dhe megjithatë ata e refuzojnë. Dhe ndërkohë që ky njeri i verbër që tani Jezusi kishte shëruar, ai po sheh qartë ato çfarë ata nuk shikonin. Farisejnë në kokfortësinë e tyre ishin të verbër ndaj së vërtetës, siç do të shikojmë faktikisht në vargun 39. Pra, edhe një herë, tu kemi një krahasim pra, që ashtu siç ishte ky njeri i lindur i verbër, po ashtu edhe farisejnë, të gjithë njerëzit nuk shohin shpirtërisht, nuk e dallojnë të vërtetën. Verbëria në Bibël është metaforë për errësirën shpirtërore, pra nuk e dallojnë kush është Perëndia, nuk e shohin të vërtetën e tij. Pra megjithëse e dëgjojnë, megjithëse mund t'u thuash të vërtetën, siç do të shikojmë pak më vonë, te 2 Korintë kapitulli 4 vargje 3 deri në 6, apo Kolosianëve kapitulli 1 vargje 12 deri në 14. Megjithatë, edhe njëri, ja ku janë këta njerëz. Ata shikojnë këtë mrekulli kaq të madhe që bën Jezusi, që jep syt një të verbëri që ka lindur i verbër, dhe përsëri ata refuzojnë të besojnë tek ai. Pse? Edhe një herë, sepse ata janë të verbër shpirtërisht. Problemi me njerëzit nuk është mungesa e provave dhe e fakteve, që ka një Zot,
por ata refuzojnë të besojnë. Është refuzimi i qëllimshëm, i vazhdueshëm për të mos besuar. Problemi më i madh njerëzve është mosbesimi, është verbëria shpirtërore. Kjo mrekulli e ilustron pra këtë problem të madh të gjithë njerëzve, që njerëzit janë të verbër shpirtërisht. Dhe shikojmë se çfarë bëjnë më tutje farisejt në mosbesimin e tyre, në vargjet 18 deri 23. Ata tani, duke refuzuar të besojnë, marrin në pyetje prindërit e njeriut të verbër, në vargjet pra 18 dhe 23. Ata vazhdojnë të refuzojnë të besojnë. Ata e kishin dëgjuar dëshminë e fëmijëve të këtij të verbërit, që ishte shëruar. Ata kishin dëgjuar dëshminë e parë të vetë të verbërit që ishte shëruar, që kishte dhënë dëshminë që Jezusi e kishte shëruar, dhe përsëri ata refuzojnë të besojnë te Jezusi. Nuk ka mundësi. Në vargu 19 ata pyesin prindërit e tij: "A është ky djali juaj për të cilin ju thoni se ka lindur i verbër? Vallë si sheh ai tani?" Në vargu 20 thuhet: "Prindërit e tij duke u përgjigjur atyre thanë: E dim që ky është djali ynë dhe se ka lindur i verbër." Pra vinere, ata po dëshmojnë qartë që ky është djali jon, e dëshmojnë që ka lindur i verbër. Dhe vinere, këtu shikojmë mrekullitë e vazhdueshme dhe pa kontestueshme të Jezusit. Pra Jezusi nuk bëri një mrekulli në një cep, edhe e bëri apo nuk e bëri. Por Jezusi bën një mrekulli që është e pakontestueshme. Shëron një të verbër që kishte lindur, i verbër që të gjithë njerëzit e dinin që ishte i verbër. Dhe në vargu 21 prindërit e tij thonë: "Por ne nuk e dim se si sheh tani, ose kush ja ka hapur syt. Pyetuni atë, ai ka mosh, ose ai mosh ka. Do t'ju flas për veten e vet." Edhe shpresoj që ju keni hapur Biblën tek Ungjilli sipas Gjonit dhe po ndiqni aty. Dhe vjen re që ata e dinin se çfarë kishte ndodhur, e dinin si ishte situata, por vjen re çfarë thot Gjoni në vargun 22, pse u përgjigjen prindërit e tij në këtë mënyrë. Këto than prindërit e tij sepse kishin frikë nga judenjt, sepse judenjt kishin vendosur që nëse dikush do ta rrëfente Jezusin si Krishti, do të përjashtohej nga sinagoga. Pra e dhanë të përgjigjen nga frika se mos përjashtoheshin nga sinagoga. Pra ata nuk dëshmuan që ka shëruar Jezusi nga frika. Vargu 23, prandaj prindërit e tij thanë: "Moshka, pyeteni atë." Tani vim tek vargu 23 deri në 34 dhe farisejt marrin përsëri në pyetje njeriu e verbër që ishte shëruar. Dhe farisejt vazhdojnë të insistojnë në mosbesimin e tyre me dashje pavarësisht nga fakte, pavarësisht nga provat. Pra vinere problemi me mosbesimin nuk janë provat. Pse? Sepse ata janë të lindur shpirtërisht të verbër. Pse njerëzit në botë vazhdojnë në mosbesim? Pse njerëzit refuzojnë Ungjillin? Sepse nuk e dinë se kush është Jezusi? Apo në qoftë se njerëzit do të tregojnë se kush është Jezusi, ata do të besonin? Ta farisejt para syve të tyre po shikojnë këtë mrekulli kaq të madhe. Megjithatë ata refuzojnë të besojnë kush është Jezusi, pse ka ardhur ai. Ata janë të verbër shpirtërisht. Në vargu 24 ata i kërkojnë njeriu të shëruar përsëri. E pyesin, i thonë, në saktë: "Jepi lavdi Perëndisë, ne dim se ai njeri është mëkatar." Ata po i kërkojnë që ai të jap lavdi Perëndisë, por jo Jezusit. Ata mendojnë që ka diçka që ai po afshe atyre, ka diçka që nuk shkon këtu. Ata duan të dëgjojnë që Jezusi është mëkatar, është një shkelës e ligjit Mojsiut. Ata duan që të dëgjojnë diçka që ato mbase nuk e kanë kapur. Deri në atë momente, pra në atë kohë në cilën po flasim, opinioni i përgjithshëm i autoriteteve ishte që Jezusi ishte një mëkatar, një shkelës i ligjit, siç ne mund ta shikojmë te Gjoni 8:48. Dhe për shkak se ata kishin këtë opinion tashmë të formuar të tyre, ata besojnë jo çfarë ishin
faktet, çfarë ishte e vërteta, por ato besonin çfarë ata donin besonin kush ishte Jezusi dhe pse ai kishte ardhur në botë. Ata me dashje refuzojnë të besojnë. Tani vim te vargu 25 dhe njeriu i shëruar jep përsëri këtë dëshmi. Ai atëherë u përgjigjet dhe tha: "Në është mëkatar, nuk e di, por di një gjë, që isha i verbër dhe tani shoh." Në vargun 26 shikojmë që farisejt, judejt, insistojnë në mosbesimin e tyre dhe ato e pyesin përsëri. Pyetën përsëri: "Ç'të bëri? Si ti ka hapur syt?" Pra shikoni mënyrën e mosbesimit të tyre. Në vargun 27 i verbri zbulon hipokrizinë e tyre duke folur me sarkazëm me ta. Pra me ironi, edhe e thot, ai ju përgjigj atyre: "Unë tashmë u kam thënë dhe ju nuk keni dëgjuar. Pse doni të dëgjoni përsëri? Doni ndoshta të bëni edhe ju dishepujt e tij?" Dhe shikoni acarimin e mosbesimit. Në vargu 28-29 ata tani e fyejnë. Por ata e fyen dhe thanë: "Ti je dishepulli i tij, por ne jemi dishepujt e Mojsiut, ne e dim se Perëndia i foli Mojsiut, sa për atë nuk e dim se kush është. Nuk e dim se nga është." Ata insistojnë dhe e fyejnë në mosbesimin e tyre. Ata shikojnë se çfarë Jezusi bën, e thot, u duket që është në mospajtim me ligjin e Mojsiut. Megjithatë, shikojmë që megjithësa thënjet e tyre kontradiktojnë fjalën e Perëndisë, megjithse çfarë shikojnë përsëri kontradikton të vërtetën në lidhje me Jezusin, kush është Jezusi, dhe përsëri ata vazhdojnë në mosbesimin e tyre, pavarësisht nga provat, pavarësisht nga e vërteta. Pastaj vim në vargun 30-33. Dhe përsëri shikojmë qartësinë dhe logjikën e të vërtetës që paraqet njeriu i shëruar përballë mosbesimit të tyre, të këtyre farisejve që po paragjykonin Jezusin, kishin paragjykuar tashmë Jezusin. Ai nuk mund të jetë Mesia. Ai njeriu përgjigj dhe u tha atyre: "E pra, është e çuditshme që ju të mos dinin nga është ai. Megjithatë, ai më hapi syt. Pra si nuk mund ta kuptoni që nga është ai më ka hapur syt? Dhe ne e dim se Perëndia nuk i dëgjon mëkatarët, por nëse dikush është i druajtshëm ndaj Perëndisë dhe bën vullnetin e tij, ai atë e dëgjon. Që prej fillimit të botës nuk është dëgjuar që dikush t'ia ketë hapur syt një të lindurit të verbër. Po të mos ishte ky nga Perëndia, nuk do të mund të bënte asgjë." Ai dëshmoi se kjo mrekulli e jashtëzakonshme dëshmonte se Jezusi ishte nga Perëndia. Jezusi nuk mund të bënte një mrekulli dhe ta dëgjonte Perëndia nëse ai nuk ishte nga Perëndia. Dhe kemi një pasazhesh në Dhjetën e Vjetër dhe Dhjetën e Re që Perëndia dëgjon ndërkohë që ne jemi në marrëdhënie të drejtë me Perëndin, për shembull Jobi 27:9, 35, 13, Psalmi 66, 18, që në 97, Fjala të urta 15, 29, Isaia 1:15, Isaia 14, 13, 14, Isaia 16, 23, 7, para Gjoni 3, 21, 22. Pra të gjitha këto pasazhe na thonë që Perëndia dëgjon njerëzit që janë në marrëdhënie të drejtë me Perëndin, pra Perëndia nuk i dëgjon mëkatarët. Pastaj vim në vargun 34 dhe ata i përgjigjen ashpër në mosbesimin e tyre kur ata përballen me argumentin e tij. Dhe ata thonë, ato përgjigjen dhe thanë: "Ti ke lindur i tërë në mëkate dhe ti na mëson?" Dhe ata e nxorën jashtë. Ata refuzojnë të shikojnë dhe refuzojnë të dëgjojnë. Ata refuzojnë të dëgjojnë fjalën e Perëndisë, të dëshminë që jep Perëndia në fjalën e tij në Dhjetën e Vjetër, që mrekullitë që po bënte Jezusi ishin në përputhje me mrekullitë që ishin profetizuar mbi ardhin e Mesisë, që ai ishte shpëtimtari që kishte dërguar Perëndia në botë. Dhe në këtë pasazh për ta mbyllur, mos shikojmë fagisht 5 karakteristika të mosbesimit me dashje. Ata insistojnë në mosbesimin e tyre. Spari, mosbesimi cakton standardet e rreme, dhe shikojmë qartë në këtë situatë. Mosbesimi pastaj gjithmonë dëshiron më shumë prova, por asnjëherë nuk ka mjaftueshëm. Mosbesimi jeton duke paragjykuar mbi baza krejtësisht subjektive.
Mosbesimi hedh poshtë provat ose mosbesimi nuk është interesuar për provat. Mosbesimi është i fokusuar te vetja, në çfarë do, jo tek e vërteta. Pra, në këtë dialog na zbulohet karakteri i mosbesimit me dashje, i dhënë tërësisht mas mosbesimit. Njerëzit nuk besojnë jo sepse u mungojnë provat, por sepse njerëzit në mosbesimin e tyre refuzojnë me dashje të mosgjykojnë dhe të shikojnë të vërtetën. Problemi më i madh njerëzve është mosbesimi tek Perëndia, është errësira shpirtërore në cilën ata ndodhen, megjithëse shohin por nuk shohin, megjithëse dëgjojnë por nuk dëgjojnë. Dhe vim pikërisht te vargu 35 deri në 41 për ta mbyllur, te vërteta e tretë e rëndësishme në lidhje me arsyen pse ne jemi në botë. Cila është nevoja më e madhe e njerëzve? Vargu 35 deri në 41. Kjo mrekulli që ne kemi parë dëshmon edhe njerë që ashtu siç një njeri që ka lindur i verbër fizikisht ka nevojë që t'i kthehet shikimi i tij në mënyrë që të shohë, po ashtu të gjithë njerëzit kanë nevojë të shërohen shpirtërisht, të fitojnë shikimin e tyre shpirtëror në mënyrë që të dallojnë kush është Jezusi dhe pse ka ardhur Jezusi. Jezusi është drita e botës, jo vetëm dritë që jep dritë fizike këtij njeriu, por është edhe ai që jep dritën shpirtërore për të njohur kush është Jezusi dhe pse ai ka ardhur. Dhe vim tek vargu 35. Jezusi dëgjoi çfarë kishte ndodhur me njeriu që kishte shëruar dhe shikojmë që Jezusi e kërkon atë dhe e gjeti dhe i tha: "A beson ti në birin e Perëndisë?" Pra Jezusi vetëm që i dha atij shikimin fizikisht, për fizik, por Jezusi tani po hap sytë e tij për të parë edhe kush është në të vërtetë Jezusi. Në vargun 36 ai u përgjigj dhe tha: "Kush është Zot që unë të besoj në të?" Tani vjen re që Jezusi tash e shëroi fizikisht, por tani e shëron edhe shpirtërisht. Dhe Jezusi tha: "Ti ke parë." Është pikërisht ai që po të flet. Pra pse ai shikon? Sepse Jezusi i dha të parën shpirtëror. Ai besoi sepse Jezusi e shëroi edhe shpirtërisht. Dhe Jezusi mbasi ka pyetur njeriu i verbër, u përgjigj. Atëherë ai tha: "Unë besoj o Zot dhe adhuroj." Pra vini re, Perëndia kishte lejuar këtë njeri që të lindte i verbër, që Perëndia përmes tij të tregonte kush është Jezusi dhe pse kishte ardhur Jezusi në botë. Perëndia është duke lejuar këtë vuajtje, ose kishte lejuar këtë vuajtje më saktë, për të mirën e tij dhe për lavdinë e tij. Jezusi e shëroi fizikisht dhe shpirtërisht. Ai tani shikon jo vetëm fizikisht, por edhe shpirtërisht. Ai shikon kush është Jezusi, besoi te Jezusi dhe adhuroi Jezusin. Tani vim te vargu 39. Jezusi na tregon pse ai ka ardhur në botë. Pastaj Jezusi tha: "Unë kam ardhur në këtë botë për të bërë një gjyq, që ata që nuk shohin të shohin dhe ata që shohin të verbohen." Pra vjen re që Jezusi thotë që ai ka ardhur të bëjë këtë gjyq, dhe jo në kuptimin që Jezusi i po dënon njerëzit, por ai po thotë që ata që nuk shohin të shohin dhe ata që nuk shohin të verbohen. Çfarë do thotë kjo? Ata që pranojnë që janë mëkatarë, ata që pranojnë që janë në vështirë shpirtërore, që kanë nevojë për shpëtim, ata që pranojnë që nuk shikojnë, Jezusi do t'u jap atyre shikimin. Ndërsa ata që thonë që shikojnë, ata që mendojnë që janë në rregull me Perëndin, që mendojnë që nuk kanë nevojë për shpëtimin, që nuk kanë nevojë për Jezusin, ata Jezusi thotë do të verbohen. Dhe vim te vargu 40-41. Jezusi e ilustron këtë të vërtetë nga përgjigjja e disa farisejve. Tani mbas gjithë kësaj, farisejt thonë, disa nga farisejt që ishin me të, i dëgjuan këtë gjëra dhe thanë: "Jemi të verbër edhe ne." Jezusi u përgjigj atyre: "Po të ishit të verbër, nuk do të kishit asnjë mëkat, por tani thoni, ne shohim, prandaj mëkati juaj mbetet." Ata mendonin se shikonin. Prandaj ata mbeten në mëkat. Cili mëkat? Mëkatin e mosbesimit. Ata me dashje refuzojnë të pranojnë që janë mëkatarë dhe që kanë nevojë për shpëtim, prandaj ata mbeten në mosbesimin e tyre.
Cili është problemi edhe një herë më i madh i njerëzve? Është mosbesimi me dashje, pavarësisht nga provat, pavarësisht nga e vërteta. Problemi edhe një herë nuk është mungesa e të vërtetës për se kush është Perëndia, por që njerëzit refuzojnë të kthehen tek Perëndia dhe dëgjojnë Perëndim vinë të fjala e tij. Binere, shërimi i njeriu të verbër është një tablo sakt. Se çfarë bën Perëndia përmes Ungjillit. Pra ashtu siç Perëndia shëron fizikisht, ashtu edhe shëron shpirtërisht. Leoni të rreq vëmendjen tek e 2 Korintësve kapitulli 4, vargje 3 deri në 6, thuhet kështu. Dhe nëse Ungjilli është ende i mbuluar me vel, ai është i mbuluar për ata që humbin, të cilëve Perëndia i këtij shekulli u averboi mendjet e tyre që nuk besojnë, që drita e Ungjillit të lavdisë së Krishtit, që është shëmbëllimi i Perëndisë të mos ndriçojë tek ata. Sepse ne nuk predikojmë për veten tonë, por Jezu Krishtin, Zotin. Dhe jemi shërbëtor tuaj për hir të Jezu Krishtit, sepse Perëndia që tha, le të ndriçojë drita në errësirë, është i njëjti që shkëlqeu në zemrat tona për ta ndriçuar në njohurinë e lavdisë së Perëndisë në fytyrën e Jezu Krishtit. Tani pse besojmë ne? Pse kemi besuar ne? Pse besoni ju? Sepse ne jemi më të ditur se sa njerëz të tjerë? Jo. Binere, Perëndia thot, apostulli Paul ka bërë që të shkëlqej dritën e tij në errësirën e shpirtrave tanë, dhe ai na ka zbuluar neve kush jemi ne, nevojën që kemi për Jezu Krishtin, pra ne kemi njohur Perëndin sepse Perëndia na ka ndriçuar neve të vërtetën në zemrat tona, pra ka shëruar verbërinë tonë shpirtërore dhe ne tani shohim kemi parë pra nevojën tonë që kemi për shpëtim me anë të Krishtit dhe jemi shpëtuar. Ne kemi qenë të verbër dhe ne shohim tani sepse Jezu Krishti na ka bërë të shohim. Dhe përse na ka shpëtuar Jezusi? Jezusi na ka shpëtuar që ne të shpallim në këtë botë. Që Jezusi është drita e botës. Që ne t'i drejtojmë njerëzit tek drita e botës. Te para Pjetrit 2:9 thuhet, por ju, që duke na drejtuar nesër besimtar Kishës, ju jeni fisi zgjedhur, priftëri mbretërore, një komb i shenjtë, një popull i fituar që të shpallni mrekullitë e atij që u thirri nga terri në dritën e tij të mrekullueshme. Pra Perëndia na ka shpëtuar, na ka nxjerrë nga errësira, në mënyrë që të shpallim njerëzve nevojën e tyre më të madhe, problemin e tyre më të madh, nevojën e tyre për të shpëtuar. Njerëzit janë në errësirë shpirtërore. Në këtë kohë kur ne jetojmë, në kohën e vështirë në cilën ne jetojmë, qoftë në vendin tonë, qoftë në mbar botën, njerëzit janë në frikë. Pse? Sepse njerëzit janë në errësirë shpirtërore. Sepse nuk e njohin Perëndin. Dhe janë të ndarë prej tyre, ata janë në frikë dhe në panik. Ne jemi këtu pikërisht për të drejtuar ata te drita e botës. Ne jemi në botë për të bërë veprat e Perëndisë, për të drejtuar njerëzit që të njohin Perëndin. Ne jemi ambasadorë të Krishtit, siç thuhet te 2 Korintësve kapitulli 5, vargje 20 deri 21. Jemi pra ambasadorë të Krishtit, sikurse Perëndia t'ju lutej përmes nesh. Ju lutemi në vend të Krishtit. Pajtohuni me Perëndin, sepse ato që nuk e njihte mëkat, e bëri mëkat për ne, që të bëhemi drejtësia e Perëndisë në të. Pra vini re, ne jemi këtu në botë që të bëjmë vullnetin e Perëndisë, të bëjmë veprat e tij, të drejtojmë njerëzit nga errësirat e drita e Perëndisë. Jezu Krishti është shpëtimtari i plotfuqishëm, që është i vetmi që u hap sytë e të verbërve për lavdinë e Perëndisë. Njerëzit më shumë se çdo gjë tjetër në këtë kohë, dhe në çdo kohë, kanë nevojë për një shpresë të vërtetë. Ata kanë nevojë për Jezu Krishtin, dhe është privilegji ynë, është detyra jonë që të drejtojmë ata te drita e vërtetë. Jezusi është drita e vërtetë. Drita e botës. Ne jetojmë pikërisht në këtë kohë që ne si njerëz të vazhdojmë të dëshmojmë përpara se të vinë ata. Përpara se ne të mos kemi mundësi të dëshmojmë njerëzve. Asnjë nga ne nuk e dim se sa gjatë do të jetojmë në këtë tokë. Por ne duhet të shfrytëzojmë çdo kohë që ne kemi në dorë për t'i drejtuar njerëzit te Jezu Krishti, për t'i thirrur ata të pendohen dhe të besojnë tek ai.
si thot apostulli Paul te Efesianëve kapitulli 5, vargjet 15 dhe 16. Kujdesuni pra që të ecni me kujdes dhe jo si të marrët, por si të mençurit, duke shfrytzuar kohën, sepse ditët janë të mbrapshta. Dhe zë motra, le të shfrytëzojmë kohën. Kjo është kohë që ne t'i shërbejmë Perëndisë dhe të drejtojmë njerëzit te shpëtimtari. Pra çfarë kemi parë? Kemi parë në këto tre të vërteta të mrekullueshme, të kthehem mbrapsht. Tre të vërteta të mrekullueshme. Që Jezusi është shpëtimtari i plot fuqishëm që ka pushtet mbi çdo sëmundje. Kemi parë cili është problemi më i madh i njerëzve dhe cila është nevoja më e madhe e njerëzve. Dhe në këtë kohë pra le ta shfrytëzojmë këtë kohë të lutemi për shpëtimin e njerëzve, të forcojmë marrëdhënien tonë me Perëndin, përmes fjalës së Tij, përmes lutjes, të përdorim këtë kohë për të folur njerëzve sipas mundësisë që na jepet. Një njeri po shikonte nga dritarja e tij, ato që zakonisht ndezin llampat, edhe do ndiste llampat në errësirë. Dhe një mik i tij e pyet, çfarë i duke bërë? Ai i përgjigj, po shikoj një njeri se si po bën vrima në errësirë. Pra në fjalë tjera, po ndriçonte në errësirë. Po ndiste ato llampat që bënin dritë në errësirë. Kjo është detyra jonë që kemi ne si ambasadorë të Krishtit, të bëjmë dritë në këtë botë të errët të mëkatit. Le t'i drejtojmë njerëzit e drita e botës, sepse siç tha Jezusi, unë jam drita e botës, kush më ndjek mua nuk do të ecë në errësirë, por do të ketë dritën e jetës. Gjoni 8:12. Gjoni 8:12. Jezusi është drita e vetme e botës dhe ne jemi drita e tij në botë që t'i drejtojmë njerëzit të drita e vërtetë. Le të lutemi së bashku. Madhe dashqëllorë, të falenderoj për fjalën tënde, të falenderoj më Zot që Jezusi ka ardhur në botë për shpëtuar në mëkatarët, të falenderoj Zot që ai na ka shëruar edhe ka shëruar shikimin tonë, ka kthyer shikimin tonë shpirtëror, edhe që ne përmes lindjes ne shohim atë, kemi parë atë, edhe që kemi besuar tek ai, kemi kthyer tek ai. Dhe falenderoj Zot që ne tashmë besojmë tek ai, por si dëshmitarët e tij, si njerëzit e tij në botë, si ambasadorët e tij, si populli i Perëndis, ndihmoneve të drejtojmë njerëzit tek Jezusi Krishti, dhe shpëtimtari i plotfuqishëm, të drita e botës. Ndihmo Zot që të jemi dritë për botën. Ndihmo të jemi trupi i Krishtit. Ndihmo Zot sidomos në këtë kohë që ndriçojmë dritën e tij. Në emrin e Cilit ne lutemi. Amen. Shpresë dhe këm ky guri që është themeli fort në thatësira stuis ndryshon shtesi e paqes e dashuris frika qetëson shpirtin ngushëlluesin gjithçka në vdekjen e Krishtit qëndroj. Në Krishtin Zot që u mishrua krejt Perëndin në një fosh pa shpresë.
frikë për të vdekur. Kjo është fuqia që Krishti m'jep, nga e qarë e parë në të fundit fryt. Veç Krishti urdhron fatin tim, asnjë fuqi, asnjë njeri nuk mund më heq nga dora e tij. Derisa të kthehet më marr në shtëpi, këtu qëndroj me fuqinë e tij. Asnjë fuqi, asnjë njeri nuk mund më heq nga dora e tij. Derisa të kthehet më marr në shtëpi, këtu qëndroj me fuqinë e tij. Një fjalë inkurajimi për të gjithë ju për ta mbyllur. Zoti të të bekoj dhe të të ruaj. Zoti të bëj që të shkëlqej fytyra e tij mbi trupin tënd dhe të tregojë i mbar me ty. Zoti të kthej fytyrën e tij mbi ty dhe të sjellë paqe. Paqja e Zotit qoftë me ju. Amen.